Së fundi, ka patur gjithnjë debate se kush qëndron prapa ose në pronësitë të sipërmarrjes Integrated Energy BF-SPV. Kemi paralajmëruar në mënyrë të përsëritur se ata janë zoto dhe mërtirë janë thjesht shpifat e përdorur për të mbuluar pronar të vërtet kësaj sipërmarrje. A mund të imagjinoni ju, pas shpenzimit në total të rreth 400 milion euro dhe dështimit të plot absolut të Integrated Energy SPV, pas kësaj, pas mungesës totale të djegësit për Tiranën, pas mos funksionimit të plot të llamarinave të instaluara në Elbasan dhe në Fier nga Integrated Energy, kjo nërmarrje është e paprekshme. Për Altin Troplinin, nërmarrja është e paprekshme. Dhe këtë nërmarrje, kjo është e paprekshme, jo se është kur për shkak të zotos dhe mërtirit, por se nërmarrja, ata janë vetëm personome. Nërmarrja është Rama me të tjerë, është Edi Rama me të tjerë. Le të referohemi, kam sjell këtu një fakt. Po. Me datën 2/4/24, Këshilli i Ministrave dhe Këshilli Kombëtar i Territorit miraton vendimin për lejen e ndërtimit për të zgjeruar kapacitetet të depozitimit të mbetjeve të ngurta në zonën Kaqe-Aq me vendodhje Bashkia e Tiranës me subjekt zhvillues shoqërinë Integrated Energy BV SPV SHPK. Pra, ky vendim mandatën edhe një herë. 2/4/2024. Por leja ndërtimit e zgjerimit të fushës